sonte unë kam dëshirë të ndaj një mesazh me ju, i cili besoj do të jetë shumë bekim për ju. Ju keni parë prej 9 muajsh tashmë një dy vargje, dhe unë nuk e di sa kohë mendon ti për këtë dy vargje. A i lexon? Kujt i ka humbë shansi për këtë 9 muaj të mos t'i lexojnë ato dy vargje? Janë shumë bekim. Apostujt i thanë Zotit, na e shto besimin. Dhe Zotit tha, po të kishit besim sa një kokër sinapi, do të mund t'i thoni këti mani, shkullu me gjithë rënjë dhe mbilu në det, dhe ai do t'ju bindej. Zotit kërkon që nesit krishter të mbilim në të pamundurë. E mundura është normale. E mundura është njerëzore. E pamundura është hyjnore. Në qoftë se unë dhe ti jemi njerëz të cilët besojmë se Krishti na ka zgjedhur, ne besojmë se jemi të thirrurit e Perëndis. Në fakt, pak më shumë se kaq. Bitë Perëndis. Bitë Perëndis. Mbjellim në të pamundurën. Frutet janë frutet e të pamundurës. Ti je i bekuar se je bi, je bir i Perëndis. Nuk e di çfarë bekimi tjetër një person pret kur vjen në kish. Imagjino, ta quash veten bi dhe bir të Perëndis. Nuk ka një bekim më të madh. Dhe ne nuk duhet na vi turp që jemi të bekuar në këtë mënyrë. Mua nuk me vjen turp. Mua nuk me vjen zor që të shpall se jam i bekuar. Jam i bekuar nga Perëndia, sepse ai më ka thirrur mua birin e tij. Ai më ka zgjedhur mua si të tillë. Isha duke biseduar me një person të një kishe tjetër. Edhe më pyeti, çfarë traditët ka kisha ju? E pash një herë, thash, ok, me tregoj qa traditit ka kisha juaj që të tregoj qa traditit ka kisha jo. Edhe më tha, o kemi tradit të mblidhemi të djelen, tha, tha. Këndonë ca këng, tha. Pas i këndonë këng, flet pastori, tha. Kemi tradit që shkojmë takim lutje, kemi tradit grupet e vogla, kemi tradit kudim mësimet. Po ju më tha mua, pa ne thash kemi tradit, thash, ose të paktën unë, si Paulin, kam tradit tash që të përjetoj prezencën e Zotit. Dhe unë nuk shkoj në kish. Në për të përsi nuk shkoj në kish, jo, unë jam kish. Ne duhet të kemi një tradit një jetën tonë, ta bëjmë tradit për jetimin e mrekullis, për jetimin e malështisë së Perëndis në jetën tonë. Për jetimin, kjo duhet jetë tradita jonë. Lexova në një në fakt pash në televizor, edhe është një smunje dimensha quhet, që është ne i thom sklerozë, që njerëzit humbasin memorin. Dhe duke shkenca dhe shkencëtarë duke u marrë me këta njerëz, kanë arrit zbulojnë gjëra shumë interesante. Në fakt interesante më duket mua, jo për shkak se e zbuluan ata, po interesante si ka mundësi që shkenca nuk e ka pa ma për para. Gjëja fundi që vdes në trurin e njeriut është muzika. Dhe trurin e njeriut është krijuar për të mbajtur mend vetëm histori dashurie. Dhe prandaj Bibla thot se Perëndia aq shumë e desh i botën këtë histori dashurie. Ati im dhe ati yt nuk do të harroj. Në çdo moment jetës tënde, në çdo moment jetës time, kudo që ne jemi, ai nuk do të harroj, ai do vazhdoj duke thënë, unë të dua ty, sepse ai don që ti dhe unë në momente të vështira, në momente
Ku ndoshta gjërat nuk shkojnë ashtu si duam, në ato momente ne ta mbajmë mend këtë histori dashurie. Të lutem mbaje mend ati yt dhe ati im qellor të don ty. Ngule mirë në tru, sepse truri im dhe joti është krijuar për të mbajtur mend këtë histori dashurie. A mund të kem një duar drogitin Zotit fort? Kur ti je i mbushur me këtë histori dashurie në kokë, ke vënëre kur je i dashuruar, nuk e di për ty, po mu më ka qëllu kur kam qeni i dashuruar me lullin, takosha lullin dhe pas i kësha, knosha rukës, wow, risha këndoja, rararama, që është kë budal, të është njerëzit, ndoshta nuk e di se, ose për shumë dhe kapja vetën që isha duke kënduar dhe më shifshin të tjirë dhe e bësha, paratatatatata, se të është nuk dosha me lanë nam, me të gjoni, kur një njëri është i dashuruar, gjëja parë që ky person bën këndon. Ose çan nga gëzimi duke kënduar. Nëse ndihesh i dashur i Perëndis. Nëse ndihesh i Perëndia të don. Vepër jeton, ti do këndosh, do adhurosh. Dhe fjala Zotit thot, ne do të adhurojmë Zotin në përjetësi, prandaj. Gjëja fundit që vdes në trurin e njeriut është muzika. Perëndia na ka krijuar në këtë mënyrë, për të adhuruar atë. Po vetëm kur ndjehesh i tillë, Jezusi, kur shkoj në shkret e tjerë, djalli ju afrua dhe i tha, nëse ti e biri Perëndis, thuaj, këtyre gurve të bëhen buk. Ai kishte 40 ditë pa ngrënë, papir. Po për para kësaj, një zë u dëgjua nga qielli, thuhet në Bibël, ky është biri im i dashur në të cilin unë jam i kënaqur. Djalli erdhi dhe i tha, nëse ti e biri i Perëndis, djalli erdhi dhe hoqi fjalën i dashur. Donte ti thoshte që ti, nëse je biri i Perëndis, por që ti nuk po e përjeton dashurinë e Perëndis. Bekte që të themun, prano ofertën time. Edhe ndoshta ti ke ardhur sonte në këtë kishë, nuk e di se si e ke patur javën, ndoshta ti ndihesh si një person që Perëndia nuk të don. Ndoshta djalli të ka bindur, apo demonet të ndryshëm të kanë bindur që nëse Zoti do ishte ati yt, si kjo, si ajo, dhe ti vjen në kishë. Ka qëllu të bësh sherr me të dashurin tënd, nuk bëhet me knuh. Nuk të bëhet me knuh. Të bëhet ta, ke parasysh vetë, do më thonë, të bisedosh. Për sa formalitete. Është e njëjta gjë, është e njëjta gjë për ne të krishterët. Nëse ne nuk ndihemi, nëse djalli ka arritur të na mashtrojë se Perëndia nuk na don, Perëndia nuk është me ne, ai nuk po përgjigjet lutjes tonë. Nëse ai ka arritur ta bëj këtë, ti do vesh në kish, do rish gu gu picigu, i thonë ne nga Veriu. A dini çfarë më thon gu gu picigu? Ulesh atë. Ap celularin, skar mesajji, që pret, së për qënë zilaj që me ndonë, e fut në gjep, jedhë zëtë dhe ja, las kanë më rrugë ta, ap prap celularin, fut në gjep, prap bashdojnë ta, pa dali heri ashtë, së për që deli ashtë hajde gje, me bëmë e njëk në njënjë që deli ashtë, vetëm po të pa që e ndjek do futet në banjo dhe me kështë kam nevoj me shku në banjo.
dëgjoni. Patjetër nëse ti nuk ndihesh me të vërtetë, Zoti nuk të don, ti je një person i cili do gjesh një mënyrë ta shmangësh kohën e adhurimit, do shmangësh kërcimin, do shmangësh kur dikush të thotë të brohorasim për Zotin. Sa i mirë është filani, i thonë filanës, që sa ka bon shërë me te, edhe ajo thot me vetën, me vetën e vetë, se njëti e një honë. Më dëgjoni që farë duhet të themë. Ne jemi krijuar për të përjetuar në mënyrë reale dashurinë e Perëndisë. Dhe në mënyrë reale nuk të dashuri ne të adhurojmë Perëndin. A mund të kemi një amen? Sepse Perëndia në këtë mënyrë na ka krijuar ne krijesave njerëzore, në këtë mënyrë ai më ka krijuar mua dhe ty. Dhe kur ti je i dashuruar me Zotin, je kështu. Këtë unë e kam thënë një herë në kish, edhe është një këngë që thot peshk me, si thot, peshk me hala do të bëhem lumin ta kaloj. Dhe që budalaj, po s'ka nevoj me kem peshk me hala, fut ju notit del matan si njëri. Po shikoni, kur je i dashuruar, flet budalli që gjithashtu. Po mua më duket budallek. Po ndje atë që ka krijuar këtë këngë. Unë mendoj që kushdo që e lexon atë bark, që thot nëse ke besim sa një kokër sinapi dhe i thua këtij imani, shkullë me gjithë rrenjë dhe mbillu në det, do thot o çfar budallësh paska në këtë vend. Por nëse me të vërtetë ti je një person që përjeton Perëndin në jetën tënde, dhe në mënyrë reale ti je një person që e ke përjetuar dhe përjeton për krahin e tij, përjeton shpëtimin e tij, unë besoj se me besim ti do t'i thuash manit shkullu dhe mbillu në det, dhe nuk do t'jesh ti, nuk do t'jetë fuqia jote, nuk do t'jetë fjala jote, por do jetë fuqia e Perëndis, do jetë ajo fjalë, ai autoritet, ai pushtet që Perëndia ty dhe mua na ka dhënë për t'i folur manit, për t'i folur problemit, për t'i folur situatës vështirë, për t'i folur mëkatit, në emër të Jezus Krishtit, dhe fitoria është në anën tonë. Ne nuk kemi nevoj. E dini çfarë, unë nuk kam nevoj të më bindesh mu. As me lutjen tënde, as me mënyrën si kërcen, dhe as me mënyrën si adhuron, nuk kam nevoj të më bindesh mu. Në fakt nuk ka nevoj të bindesh asken. Përfshi edhe Perëndin. Njerëzit mendojnë se ndoshta ne jemi natyrë njerëzore dhe jemi mësuar që aktet e dashurisë janë akte që duam të na bindin. Nëse ti nuk je i bindur që unë të dua ty, unë mund të bëj çfarë do lloj aktit. Ti pret që aktet e mia të bindin ty, dëgjoj. Vendos të më duash. Dhe nuk do veshëre aktin. Është e njëjta gjë, është e njëjta gjë në marrëdhënie me Perëndin. Ka shumë të krishterë të cilët unë besoj, bisedoj, i takoj dhe thonë, hej, të mbetë si kalon, mirë, po kalojmë në një situatë kështu, dhe më thonë, në një shkretëtirë, po Perëndia është aty me ne dhe ai do të më bindë mua, ai do të shiko, Perëndia do bëj mrekulli, ose ka të krishterë të tjerë, hej, të mbetë si ke kalu, mirë, ja, po pres që Perëndia të më hapin rrugën, ose ka një tjetër që do të, hej, të mbetë si, mirë, ja, Zoti do të bëj të pamundurën të, në jetën time, Zoti do të më gjej këte, Zoti do të bëj atë. I dini çfarë?
Ata dhe njerëzish nga i herë mduket sikur ata duan i thonë sot, hema, e, am një gjën që am të thonë ave jo? Tani mos e turpro veten, ndërhyj, beje, ose duan me bindin mua, apo diken tjetër, që unë jam njëri i perëndishëm, jam njëri i besimit, burri i besimit, grua e besimit. Po mua beti është ndryshe. Ne nuk kemi mbledhur këtu sonte, dhe asnjëherë ne nuk mblidhemi për të bindur njëri tjetër. Unë nuk kërcej për Zotin për të bindur ty që shiko si adhurojën Zotin. Unë në fakt dua të kërcej për Perëndin. Unë jam një person i cili kam ardhur për të adhuruar Perëndin, sepse unë e ndjej, ora e dini çfarë, unë i kam vënë qëllim vetes time për të ardhur për të adhuruar Perëndin. Qira fjala më kujtu kënga e fundit. Edhe në 92-shin e mësova për herë të parë. Edhe dhurata më e madhe që mora në 92-shin, të rjetën kisha ndru një biciklet. Edhe me pyet, pastor Jimmy më thot, Paulin thot, që ke dëshirë, thot ti, thot, një biciklet, i thash, pastor. Në pa njëra e me ndonde, po i kërkoja një gjatë tjetër më të madhe. Po kjo ishte ëndra ime. Edhe me erdhi ajo, bicikleta, dhe kisha hyp në bicikleta dhe jetësha në përberatë, dhe thosha, në ty, zot, kam jetën, edhe bicikletën, në ty, në ty. Edhe kura këndojmë të kam kujtojt bicikleta, që ma volën pastaj. Po me të gjoni qëfar duhet jo them. Ne duhet të adhurojmë Zotin, jo që ta marrin vesht të tjerët. Në fakt, ne nuk adhurojmë Zotin për të bindur Perëndin, që unë të dua të Zot. Shiko si e kam ngrit dorën unë. Zot, shiko si kërceva unë për ty. Zot, a shikon që po bëj për ty në kish, Zot? Mirë? Kish po shkon. Edhe kujt, një tjetër që po shkon në kish gjithashtu. Ose për shembull shenjë njërin që ka në kish pa Bibel. Mirë jeni ju? Si keni kaluar? Pava, duhet të të bindë që jam i krishterë, shiko, e, ka marrë Biblen me vete, dhe e vetëm kaq, edhe syzët për ta lexuar. E, jena shumë që sharak, po në fakt, kjo është e vërtet, kështu bëjmë. Në që se lexojmë fjallën e Zotit, tek Filipianet kapitulli 4, vargjet 19-20, për kështu dhe Perëndia im do të plotësoj të gjitha nevoja tuja si pas pasurisë së ti në lavdi në Jezus Krishtin. Perëndis ton e atit ton lavdi në shekuj të shekujve. Amen. Ky person është ai që do plotësoj çdo gjë për ne. Dhe kur unë e besoj këtë, kur ti e beson këtë, shikoni, këtu duhet ai momenti i aktit të besimit. Ai momenti që ti thua, mos besimit, sepse shumë herë ndoshta thuare, kush është ky mani që ka një 9 muaj që na e vënë aty çdo takim? Mos besimi. I thua, Perëndia do të plotësoj për mua. I thua mos besimit. Kur demonët, djalli vjen dhe kërkon të të bindë ty, që shiko, ti nuk do të arrish qëllimin, ti nuk do t'ja dalësh dot. Perëndia nuk do ta bëj, ti do të jesh një person që do të shpallësh me besim duke thënë, Perëndia im do të plotësoj të gjitha nevojat e mia sipas pasurisë së lavdisë së ti në Jezus Krishtin. Edhe mund t'i thuash edhe një amen të fuqishëm pasaj. A mund të kem një amen. Dhe një duar drogitje Zotit fort. Më dëgjoni miqtë mi dashur. Më dëgjoni çfarë duat ju them. Sonte, ne nuk kemi nevojë të bindim njëri tjetrin. Në fakt, kur lutemi, ne nuk kemi nevojë të bindim Zotin. Sepse ndoshta, ne mendojmë se duke zgjatur lutjen, apo duke bërë një lutje të gjatë, apo duke hyrë në një
Agjerim 40 ditor, unë dua ta bind Zotin, sa i përkushtuar jam ndaj teje. Edhe në fakt ka njerëz që e bëjnë këtë punë. Por më dëgjoni çfarë duhet t'ju them. Ne duhet të bindemi se Zoti na don. Ne duhet të bindemi se Perëndia është në anën tonë. Ne duhet të bindemi se unë jam i zgjedhur i Perëndis. Ne duhet të bindemi se ne jemi bijë të Perëndis. Vesh kjo bindje, ajo e cila në fakt sjell prezencën reale të mrekullisë së Perëndis në jetën tonë. Zoti të ka zgjedhur ty dhe mua për të na dhënë mbretërinë, jo me na dhënë një copë buk, një kothere, apo një thërrime. Perëndia ynë, më dëgjoni, lutem, Ati ynë, nuk është Ati i thërrimeve, është Ati i gjithësisë, ai është Perëndia i gjithë pushtetshëm, është Ati i mbretërisë, dhe ti dhe unë jemi bijë të Perëndisë. Dhe më dëgjoni, Ati ka pëlqyer që të na japë mbretërinë. Fjala Zotit tek Luka, kapitulli 13, vargu 32, thot, mos ki frikë këtu fe vogël, sepse Ati tuaj i pëlqeu t'ju japë mbretërinë. Ati i ka pëlqyer të na japë mbretërinë. Po si pëlqen filanit? Ema. Ema. Ek ma me qenë. Ku? Tava. Po, më falë, e ti një qëfarë? Kur Ati qëllor i ka pëlqyer të të japë mbretërin ty dhe mua, që vlerët ka që si pëlqen filanit? Ska vlerë ma? Jo, po priti sekundë, se du me, unë duhet bindë dhe filanit. Edhe këtu fillon lufta jon, shpenzimi i energjive, fillon ajo, do më thonë, si të mdoshta edhe pazhumësia, si dua të bind këtë, apo dua të bind atë, dua të bind këta, apo dua të bind ata, dua të bind këtë pastor, apo dua të drejtues, dua të bind këtë persona, këtë personin tjetër, dhe ç'a bajmë? Ne fillojmë merremi me gjëra për të bindur të tjerët. Me të gjithë lutem, bindu që Perëndis i ka pëlqyer të të japë ty jo një thërrime, jo një kothere, po i ka pëlqyer të të japë mbretëri. A mund të kem një duar tërkitje Zotit fort? Një grua në Bibël, përsëri tek Luka, kapitulli 5, vargjit 25-34, thot, tani një grua që kishte një fluks gjakut që prej 12 vitesh, edhe kishte shkuar në shumë anë nga ana e mjekve të ndryshem, duke shpenzuar të gjithë pasurinë e vetë, pa kur farë dobije, madje duke u bërë edhe më keq. Kur dëgjoj se po flitej për Jezusin, u fut në turm dhe pas shpinës i preku robën Jezusit sepse thoshte, nëse vetëm ja prek robën e ti, do të shëroh. Dhe mi herë rrjedhja gjakut ju ndalua dhe ajo ndjeu në trupin e vetë se u shërua nga smunja, dhe me një herë Jezusi duke ndjerë në vete që një fuqi kishte dalë për ti, u këthyë. Midis turmës të ta kush me preku robën? Dishe për e vetë i thanë, a nuk e shes që turma po të shtynë nga të gjitha anët dhe ti thua kush me preku? Por a i vështroj rrëth e qarkë për të parë atë që e kishte bërë këtë. Atër gruaja, plot frikë e duke u dridhur, duke ditur se që kishte ndodhur, erdi dhe ra ndër këmbë dhe i tha të gjithë të vërtet. Dhe i tha, bi, besim hytë të shëroj, shko në pache dhe i e shëruar nga smunja jo. Fjala Zotit thotë kjo grua prej 12 vitesh ishte me rrjedhje gjakë. Fjala Zotit thotë që nuk kishte lënë doktor pa shkuar, vend pa shkuar, që ajo të gjente dërman dhe nuk kishte gjetë, dhe fjala Zotit thotë ishte bërë më keq, po pa tjetër do bëhe më keq.
Se në qofë se një person i rrjell gjaku vetëm disa orë, ai person vetëm përkeqëzohet. Kjo grua kishte rrjellje gjakut prej 12 vitesh. Dhe dëgjoj që po kalonte Jezusi aty. E kjo grua në fakt në vendin që jeton dhe besoj unë, e dinin historinë e saj të gjithë njerëzit. Të gjithë njerëzit ndoshta e dinin historinë e kësaj grue dhe dinin ndoshta që ajo ishte bërë trok. Kishte shpenzuar të gjithë pasurinë e saj dhe nuk kishte gjetë dërman. E kjo grua nuk doli në përfshat me thanë, dëgjoni, tani këtu po kalon Jezusi dhe unë besoj se ai do të bëjë një mrekulli, ai do të më shërojë, shikojni kur të shkoj t'ja prek robën unë atij. Kjo grua nuk doli për të bindur fshatin, kjo grua kishte bindur veten e vet se nëse do të arrinte të prekte cepin e robës së Jezus Krishtit, ajo do të shërohej. Ajo nuk kishte nevojë të binte askën tjetër, ajo kishte bindur veten e vet dhe me besim shkoi dhe preku Krishtin dhe ky besim me këtë prekje solli mrekullinë në jetën e saj. A mund të kem një duart rokitje Zotit fort të gjithë? Unë dua t'ju inkurajoj sonte me diçka që është shumë rëndësishme për ne. Më dëgjoni e lutem. Ne nuk kemi nevojë për të bindur askënd. Ti nuk ke nevojë të më bindësh mua si një i krishter i mirë, se po i bën të gjitha rregullat edhe të gjitha gjërat, po vjen nëpër takime, merr pjesë në grupet e vogla, po vjen në takim lutje, je një person i cili po merr pjesë në mësim, erdhë dhe të premte në takim, edhe me Bibël, edhe kjo ardhi veshur mirë, dhe do të më bind mua, jo, apo do të bindësh kishën, jo, më dëgjo. Ti ke ardhur për të prekur Krishtin. E nëse me të vërtet ti je i bindur, se në momentin që ti do të prekësh Krishtin, ai do të bëjë mrekullinë në jetën tënde, unë të premtoj në emrin e Jezus Krishtit, nuk ka rëndësi sa të pa bindur janë rrëthet, apo sa njërës janë bindur rrëthet, nëse ti je bindur, Krishti do të bëjë mrekullinë në jetën tënde. Fjala Zotit thot, Krishti u kthye dhe i tha, kush më preku? Gruaja i tregoi gjithë vërtetën dhe ajo që mua më inkurajon shumë është vargu i fundit ku Zoti Jezus i flet dhe i thot kështu: bi. E dëgjoni, kjo grua që s'kishte lënë vend pa shku, ndoshta edhe te magjistar, po në fakt në atë kohë më shumë kishte magjistar se sa doktor, në varret mira. Ku di unë se ku mund të kishte shkuar? Kishte shpenzuar gjithë pasurinë për gjithë dërman, por në fund, besimi që ajo pati bëri që të vita prek Jezusin dhe të marrë shërimin, dhe Krishti kësaj grua e thot bi. Më dëgjoni, nëse je i bindur dhe e bindur, kjo është shumë e rëndësishme, se ti do ta prekësh Krishtin me besim dhe kjo do sjell në jetën tënde mrekulli. Unë të premtoj, mrekullia do të pi dhe Krishti do të thotë, biri im, bija ime. Kjo grua kishte 12 vjet rrjedhje gjakut. Në fakt, fjala Zotit thotë që asaj u ndalua në momentin që e preku, por momenti i shërimit të kësaj gruaje ishte kur Jezus i tha bi. Është shërim kur ne dëgjojmë zërin e atit ton qiellor duke na thënë bir bi. Është një shërim shumë i madh, është shërim i plot, është plotësia e shërimit. Dhe më dëgjoni, ne të krishterët duhet ta lejojmë veten ton për ta dëgjuar këtë zë bir bi. A i thot, besimi ju të shëroj, është besimi jon, a i që s'jel shërim. Shko në pache dhe ji e shëruar nga smundja jote. E dini qëpar, 12 vjetë rrjedhje gjakut,
Çfarë ishte shërimi? Shërimi nuk ishte ndalimi i gjakut. Shërimi ishte plotësimi në trupin e saj të gjithë gjakut që ajo kishte humbur gjatë gjithë jetës së saj prej 12 vitesh. Dhe Zoti i riktheu këtë shërim të plot në trupin e saj. Kjo grua shkoi për të prekur cepin e rrobës për t'ju ndaluar gjaku. Jezusi e shëroi plotësisht. Ndoshta ne shkojmë duke menduar se duke prekur Jezusin, Zotin për diçka, ai do të bërë, po më dëgjoni, besimi i Zotit është besimi tek Perëndia. Prekja e Zotit është kjo mbjellja e manit në det. Mbjellja e manit në det është shërimi i plot. Ajo çka ishte e pamundur, mund tot nei doktor kur e dëgjon predikimin tim, tot shiko, duhen ca kile gjak se ndryshe nuk funksionon. Ba mu marr me doktor aton që ka dhe ca këtu në kishën time, me duhet që me lën Biblën me njan, sepse ato që i shkenca po mjekët i zbulojnë sot, Biblia ka mbi 3000 vjet që i ka shkruara në te. Dhe nëse do të kishin lexuar Biblën, i kishin marrë vesh shumë gjëra më përpara se sa të kishin zbuluar. Por ajo që unë duhet ju them vetë është kjo. Ju lutem më dëgjoni. Mos hajdin kisht të bindesh më. Mos hajdin kisht të bindesh dikën. Po bindu se kisha është vendi ku Krishti është prezent. Bindu se në kish ti do t'a prekësh Krishtin. Do t'a prekësh dhe prekja do sjell shërim. Shërimi do të bëj të përjetosh dashurinë. Shiko, kjo grua e përjetoi dashurinë plot të Perëndisë. A mund të kemi një duar dërgitje Zotit fort?